Kimi futet historinë e futbollit si lojtar që ka personalitet. Po mirë, edhe lu futboll, po lemë. Po karakteristikat janë ndryshe, radhiko. Po mirë, në historinë e futbollit. Çdo ekip dhe çdo trajner do ta kishte luks që ta kishte një si Kimish. E përdor me sfushor, e përdor shkatrrus, e përdor. Çelë lojtar që luan tet pozicione të ndryshme në fushë, sepse është, mund të them, universal. Tani ne kemi nat, po i themi atë që ka. Mos po se kam nat fare. Për vetë karakteristikat. Jo. Lojtari mirë. Ora Alamed Djali mund nuk le asnjë lloj. Alamed Djali mund. Po nuk këta asnjë lloj përshtypje. Po ti s'ke atë lidhje me futbollin e Kimish njëherë. Jo, po jo, mëse nuk e pëlqej atë mua drejtuara 15 për çështë mori me që do ishte fitore top. Sakrifica ti lojtarit për 90 minuta që jep në çdo ndeshje. Si ka emrin Kimish? Joshua. Ma thuaj emrin. E ke fiksim ti? Edhe emrin nuk i di. O Motallesh tani e zëm në kuptim. Po lut Motallesh tani e kemi. Po ta them e kam seriozisht. Po kam shumë gabim, Sulxhe. Nuk e njoh gabim.